Shërbimet e komisariatit të policisë Kruj dhe ato të forcave të posaçme kanë vijuar kontrollet në të gjithë territorin e fshatit Nikël, me qëllim parandalimin dhe goditjen e tentativave për kurtivimin e bimve narkotike. Si rezultati kontrolleve të zhvilluara përreth banesës së shtetasve me inicialet BL dhe shtetasi tjetër me inicialet RL Babe Bir në fshatin Nikël të Krujës, janë gjetur dhe sekuestruan 285 bim të dyshuara si kanabis sativa. Bimët narkotike u azgjësuan nëpërmjet djegjes. Në vijim të hetimeve ka nisur procedimi për këtë rast ku arrestua shtetasi me inicialet PL dhe u shpall në kërkim djalit i tij. Vijon puna për kapjen e shtetasit me inicialet RL. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës.